tre arsye pse dashuria dështon dhe njerëzit ndahen. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ku shkon dashuria kur një marrëdhënie konsumohet? E keni pyetur ndonjëherë veten se ku shkuan ndjenjat e këndshme që vërshuan fillimisht në lidhjen tuaj, apo si ka ndryshuar gjithçka aq shumë saqë dashuria mes jush thjesht shuhet? Psikologu Dr. Jeffrey Bernstein, me një përvojë 30 vjeçare në çështjet e marrëdhënieve në çift, paraqet në artikullin e tij tre fajtorët kryesor për fenomenin më sipër, ndërsa jep këshilla që mund të shpëtojnë lidhjen tuaj. Humbja e respektit dhe vlerësimit. Si të gjitha ndjenjat pozitive humb edhe shpreha e tyre. Kur eksitimi i herës së parë ulet dhe partnerët i jepen njëri tjetrit, marrëdhënia bëhet automatike në një farë mënyre dhe rutina e përditshmërisë gëlltit dëshirën për të thënë një fjalë të mirë, për të treguar mirënjohje apo edhe për të pranuar kujdesin që marrim. Së bashku me këto gradualisht vjen dashuria, neglizhenca dhe në mënyrë të pashmangshme shkputja. Për të shpëtuar raportin tuaj, shmangni kurthin e vetë kënaqësisë dhe, përpara se të merrni si të mirëqen personin pranë jush, filloni të organizoni takime që të jenë si në ditët e para dhe përpiquni të tregoni respektin dhe vlerësimin tuaj. Mendimet toksike. Me kalimin e kohës kur partnerët fillojnë të flasin hapur për ankthet e tyre, një ndjenjë frike nga kritikat ose refuzimet e mundshme nga partneri fillon t'i pushtojë dhe në mbrojtje. Ata do të ngrenë mure ose do të lënë mendimet toksike të vërshojnë. Duke fajsuar për çdo gjë personin tjetër, duke vënë në dukje të gjitha aspektet negative të karakterit të tyre ose kërkesat e parsyeshme që ata të dinë se çfarë mendojmë ose ndjejmë, do të fillojnë të helmojnë marrëdhënien. Megjithse manifestimet të tilla zakonisht fshehin copëzat të së vërtetës, ato nuk pushojnë së punuari në mënyrë shkatëruese për marrëdhënien. Përqendrohuni në gjërat pozitive të njëri tjetrit për të mbajtur një komunikim të mirë, për të përballuar problemet së bashku dhe për t'u afruar. Menaxhimi i mendimeve toksike dhe gjetja e mënyrave për të vazhduar të vlerësoni partnerin tuaj është sekreti për një marrëdhënie të qëndrueshme të lumtur, thotë Dr. Bernstein. Mos përputhja e karaktereve. Kur pluhuri magjik i dashurisë zhduket dhe tani partnerët e shohin njëri tjetrin qartë, mund të kuptojnë se nuk janë aq të përputhshëm. Hulumtimet tregojnë se çiftet me stile jetese, vlera dhe përjardhje të ngjashme priren të përjetojnë kënaqësi më të qëndrueshme, shoqëri, intimitet dhe dashuri dhe kanë më pak gjasa të ndahen. Çfarë ndodh kur rezulton se mungon sa më sipër? Sekreti qëndron në fleksibilitetin dhe gatishmërinë e partnerëve për të ndërtuar ura komunikimi ose për të identifikuar pikat e kontaktit. Nëse PSHR njëri nga të dy preferon mushimin shpirtëror dhe dëshiron të lexoj libra, ai mund të kërkojë një klub librash dhe të mos kërkojë nga partneri i tij që të lexojë. Përkatësisht për ushtrime, ai mund të shkojë në palestër ose të bie dakord për një shëtitje të përbashkët që është një aktivitet fizik dhe i jep çiftit mundësinë për të folur. Dhe kërkoni gjëra dhe interesa për të cilat nuk keni qenë në dieni, por në fund të fundit janë të zakonshme dhe veprojnë si ngjitës për marrëdhënien.